Jam Sedat Baraliu, njëri nga autorët e tekstit shkollor Historia për klasën e 8, të botuar nga shtëpia botuese Albas. Gjithashtu, bashkautor të historisë për klasën e 8 janë edhe Azren Shala dhe Arben Hajdari. Teksti Historia 8 është konceptuar dhe artuar në përputhje të plot me programin mësimor të lëndës së historisë të miratuar nga Ministria e Arsimit, Shkencës, Teknologjisë dhe Inovacionit. Teksti, sikurse edhe programi, janë hartuar për të ndihmuar nxënësit që të aftësohen më mirë për të kuptuar historinë dhe për të krijuar shprehi dhe shkatësi më të qëndrueshme. Tematikat të cilat shtjellohen në libër mund të sojnë lidhjen e historisë me lëndët e tjera mësimore dhe çështjet e ndërkurrikulare, siç janë gjeografia, gjuhët dhe komunikimi, matematika, shkencat e natyrës, artet, globalizmi dhe ndërvarësia, arsimi për zhvillim të qëndrueshëm, edukimi për paqe dhe lëndë të tjera të ngjashme. Ky tekst vendos në qendër të tij krijimin e kushteve për ndërtimin e kompetencave të lëndës dhe kompetencave kyçe që lidhen me to për të gjithë nxënësit që ndjekin këtë lëndë. Në këtë tekst shkollor trajtohen ngjarjet e periudhës moderne. Me qëllim që nxënësit të kuptojnë më mirë dhe të kenë sa më të qartë zhvillimet historike, kulturore, religjioze dhe politike që e karakterizojnë periudhën e trajtuar, ne kemi zgjedhur 17 tematika bosht. Brenda këtyre tematikave janë trajtuar me njësi të veçanta të gjitha rezultatet e parapara me programin lëndor. Në kuadër të një panorame të gjerë të zhvillimeve historike, kulturore, religjioze dhe politike që e kanë karakterizuar historinë botërore përgjatë kësaj periudhe, zhvillimet historike shqiptare janë integruar brenda zhvillimeve historike botërore, duke trajtuar në mënyrë të integruar zhvillimin si brenda hapësirës shqiptare, ashtu edhe jashtë saj, dhe duke vënë pa ndikimin që kishin zhvillimin ndërkombëtare në ecurinë e historisë shqiptare. Në fillim të çdo tematike janë listuar edhe rezultatet e të nxënit përmes të cilave nxënësi ndërton kompetencat e lëndës. Përpos ngjarjeve historike, në tekst trajtohen edhe lëvizjet kulturore të cilat patën ndikim në rrjedhat historike të periudhës moderne, siç janë lindja dhe përhapja e iluminizmit, revolucionet shkrencore, zhvillimet e ndryshme kulturore si romantizmin, realizmin dhe impresionizmin, si dhe ndikimin e këtyre lëvizjeve në ngjarjet e ndryshme kulturore shqiptare. Risi e këtij teksti është edhe rubrika Histori Bërësit. Në këtë rubrik vlerësohen personalitetet e rëndësishme botërore dhe vendore, si dhe roli i tyre në ngjarjet e rëndësishme historike të periudhës moderne. Gjithashtu, ka edhe një tematikë të veçantë në të cilën janë përfshirë personalitetet botërore dhe vendore të periudhës moderne. Teksti Historia për klasën e 8 është ndërtuar duke respektuar kreativitet të gjitha kriteret dhe parametrat themelore pedagogjike bashkëkohore. Fillimisht, jemi përpjekur të respektojmë korrektësinë shkencore në pasqyrimin e njohurive, duke dashur të përcjellim mendimin më të përparuar të historiografisë bashkëkohore. Kujdesi veçantë është kushtuar faktit që nxënësit të mos mbingarkohen me njohuri dhe informacione të tepërta. Njohuritë paraqitura në këtë tekst kanë ngarkesë normale dhe tërësisht të përvetësueshme nga të gjithë nxënësit. Lënda që jo prezentohet respekton parimet dhe kërkesat didaktike. Ajo është ndarë në tematika, tema, çështje dhe të tjera. Fjalët, temat dhe konceptet më të rëndësishme janë shkruar me shkronja të llojeve të ndryshme në mënyrë që tërheqin vëmendjen e nxënësve dhe e lehtësojnë përvetësimin e tyre. Teksti është ndërthurur me materiale didaktike vizuale si harta të ndryshme, fotografi e piktura të ngjarjeve, personaliteteve, objekteve, skemave dhe karikatura. Elementet figurative, si hartat dhe figurat, u japin mundësi nxënësve të përvetësojnë më lehtë materialin teorik dhe të fitojnë kulturë të qëndrueshme që teksti mundohet të përcjellë këndshëm. Çdo element i tekstit zbërthen ose konkretizon konceptet kyçe të temës. Aparati pedagogjik është i pasur, funksional, dhe mbështetet një strukturë të menduar mirë, i cili lehtëson kuptimin e mësimit. Ai është i ndarë në rubrikat kontrollojmë njohuritë e fituara dhe veprimtari praktike. Këto rubrika mundësojnë përvetësimin e njohurive të dhëna në mënyrë logjike, duke aftësuar nxënësin dhe duke pajisur atë me shprehi dhe shkatësi për të trajtuar në mënyrë kritike, në mënyrë të pavarur,
ose në grupe dukuritë historike. Rubrika Kontrollojmë njohuritë e fituara shoqërohet me kërkesa për ushtrime, diskutime, analiza, hulumtime, individualisht ose në grup, në klasë ose në shtëpi. Tek këto detyra pothuajse në të gjitha tematikat janë funksionalizuar nivelet e taksonomisë së Bloomit. Këto nivele janë paraqitur me përqindje. Njohuria dhe të kuptuarit është paraqitur në 35% që përfshihet në nivelin e parë, zbatim dhe analizë 35% që bën pjesë në nivelin e dytë, të njohurive dhe sintezë dhe vlerësim e cila përfaqësohet me 30% e që bën pjesë në nivelin e tretë të njohurive. Niveli i vështirësisë është përcaktuar nga përdorimi i foljeve. Tek detyrat përdoret folja: përshkruaj, analizo, plotëso, spjego, krahaso dhe të tjera, të cilat njëkohësisht edhe përcaktojnë edhe nivelin e vështirësisë. Gjithashtu, këto nxisin mendimin kritik dhe kreativ të nxënësve. Përmes veprimtarive praktike synohet nxitja e ndërveprimeve aktive midis nxënësve të ndarë në grupe dhe mësuesve. Tematikat e përzgjedhura mundësojnë përfshirjen e të gjitha niveleve të nxënësve. Ato synojnë nxitjen e mendimit kritik, punën në grup, debatin dhe aftësimin e nxënësve për të zbatuar në jetën e përditshme njohuritë e fituara. Përmes veprimtarive praktike synohet nxitja e ndërveprimeve aktive midis nxënësve të ndarë në grupe dhe mësuesve. Tematikat e përzgjedhura mundësojnë përfshirjen e të gjitha niveleve të nxënësve. Ato synojnë nxitjen e mendimit kritik, punën në grup, debatin dhe aftësimin e nxënësve për të zbatuar në jetën e përditshme njohuritë e fituara. Përmes tyre synohet gjithashtu nxitja e nxënësve në përdorimin e mjeteve elektronike gjatë procesit të mësimdhënies dhe mësimdhënies, si dhe nxitja e tyre në ndërveprime ndërkurrikulare. Gjuha e tekstit është e qartë dhe e thjeshtë për të kuptuar dhe respekton moshën e nxënësve. Teksti është përgatitur në atë formë që të jetë tërheqës dhe të përmbush kërkesat e nxënësve të kësaj moshe. Pas përfundimit të gjitha tematikave, nxënësit do t'i përmbushin të gjitha kompetencat kyçe për të nxënë gjatë gjithë jetës, të cilat janë në përputhje me qëllimet e arsimit të parauniverzitar. Libri Historia për klasën e 8 është i digitalizuar, i pajisur me materiale multimediale, gjithashtu libri përcillet edhe me fletore pune dhe me librin e mësuesit. Vit të mbar, shkollor dhe suksese.